Presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka reaguar pas arrestimit të 5 fshetasve serb në Kosovë nën akuzën e krimeve të luftës. Teksa kritikoi ashpër ndërkombëtarët për heshtjen, lideri serb deklaroi se autoritetet e Kosovës po vijnë me provokimet e tyre në shtëpitë çdo serbi, po përpiqen të provokojnë çdo shtëpi serbe, që çdo shtëpi serbe ta di se nuk guxon të qëndrojë në territorin e Kosovës. Është një heshtje e mjerueshme e ndërkombëtarëve dhe botës perëndimore, të cilët pretendojnë se nuk po e shohin fare se ç'po ndodh, deklaroi Vučić në një konferencë për shtyp. Prokuroria speciale e Kosovës këtë të shtunë në bashkëpunim me drejtorinë e krimeve të luftës, si dhe në koordinim me institucionet e sigurisë e gjykatën kompetente. Prokuroria speciale e Kosovës këtë të shtunë në bashkëpunim me drejtorinë e krimeve të luftës, si dhe në koordinim me institucionet e sigurisë me gjykatën kompetente, ka udhëhequr një aksion i cili ka rezultuar me arrestimin e ndalimin e 5 personave të dyshuar për veprën penale, krime lufte.